Policia Shkodrës ka arrestuar në flagrant një 51 një vjeqar pasi u kap duke transportuar disa shtetas nga vendet të treta nga specialist për retimin në narkotikve dhe trafiqët të palishme në dretorin vendohet Polici Shkodrë në bashkëpunime dretorin vendohet ku fjë dhe migracioni Shkodër u bërë restim në flagrant i shtetësit e a pesë banus në Shkodër Kjo shtetas është kapër nga policia në aksin rogor Shkodër Haniotit në vendin e qëtër rëton do këplikut duke transportua në dretim të kufirit me malin me mjetin tip Volkswagen gjashtetas nga vendet të reta që kishin si destinacion final vendet të bashkimit Europian gjithashtu nga specialistë për hetimin e narkotikëve trafiqeve të paligjshme në bashkëpunim me detyrin vendor të kufijet e migracionit të Shkodër, është kapur dhe ndaluar shtetësi i shpallur në kërkim KP 29 vjeç, banus në Laç, për këtë shtetës gjykata shkatse pa Shkodër me vendimin e datës 25.5.2017 ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale dhe një ndim për kalim të paligjshëm kufirit. Materialet referuan prokurorisë rreth gjysor Shkodër për veprën penale dhe ndim për kalim paligjshëm kufirit.